Fatkeqësisht ne ende kemi numër të madh të pacienteve të hospitalizuar, numri është 123 dhe brenda 24 orëve kemi pas pranime 17 pacient. Ndërsa të vdekur kemi pas 6 pacient, prej këtyre edhe një i moshës 21 vjeçare. Sa i përket statusit vaksinal, kemi të vaksinuar me dozën e parë 8 pacient, ndërsa me dozën e ditë 7 pacient. Ndërsa në ambulantat, kontrolat ambulantore ende është numri i madh, kemi 188 pacient. Për fatkeqësisht ende kemi domethënë numër të madh të pacienteve dhe ky numri ambulancës që ka kontrole të mëdhaja ende na tregon se domethënë ende ka qytetar të ri të infektuar të cilët vinë edhe kërkojnë ndihmën në spitalin ton. Sa i përket pacienteve të cilët kanë ndëruar jetë, një prej tyre për fatkeqësisht është 21 vjeçar i cili është pranuar me datën 15.8 me gjendje të rëndë. Dy ditë të fundit pacienti ishte në ventilacion jo invaziv, ashtu që edhe ndroi jetë. Në bazë të dhënave oficiale që kemi, nuk ka ndonjë komorbiditet, edhe pse mjekët të cilët e kanë kontrolluar mendohet se aty mund të ketë ndonjë sindrom i cili nuk është identifikuar. Por sidoqoftë, me këtë njëherë si lajm duhet ta dinë të gjithë qytetarët edhe ju se, dhe më thonë, virusi ka plon atë moshën më të re që e themi për dit, edhe ka mjath pacientë të cilët janë të moshës së re, të cilët i kanë këto simptome të leta, por nuk paraqiten edhe nuk testohen.